Kozovë sa shtrihet në zemër të Maliqa. Një popull me traditat e hershme patriotike dhe liri dashëse. Bozovsa bën pjesë në fshatrat e komunës së Tetovës. Ajo që të bën përshtypje është se ky fshat ndryshe nga fshatrat e tjerë, identifikohet nga të rinjët të reja, të moshuarit dhe të gjitha moshat. Sa më shumë vitet kalojnë, si fshati i biznismenit Lazim Destani dhe themeluesit të Universitetit të Tetovës, Fadil Sulejmanit. Libri i parë që kam lexuar në Bozovc ishte Natyra. Kështu shkruan Fadil Sulejmani në një nga fletorët e tij, në fakt si një birr fshatari, i cili nuk e mohoi kur lidhjen me fshatin. Ai ishte gjithmonë i shqetësuar se çfarë ndodhte në Bozovc. Andaj, ne sot jemi nisur drejt këtij fshati. Veprat zakonisht kanë vetëm një autor. Në çdo fshat, vend që kemi parë në Djela me ne, ku autor është vetë Zoti. Ndërsa në perëndim të Sharrit gjendet Bozovca. Bozovca në zemër të Malit Shar, që ngjan modeste në bukurinë që ka, por nuk mund të kuptohet pa zbuluar terrenin e gjerë. I ngjan, si të thuash, e gjitha një akti që të fton si një spektator të ndjekësh pa asnjë pagesë. Veprat natyrysh këtu veç Zotit kanë edhe një autor tjetër, njeriu. Do të jetë një udhë veçantë kjo sot. Besoni, kjo udhë sot të drejtë një trualli të lashtë, një trualli i cili fshihet në lartësinë e këtyre maleve mjaft të bukura. Historia e Bozovcës është një histori e vrutshme, nga ajo e banorëve të këtij vendi, të cilët ne i zbulojmë ngadalë në këtë verë e cila është kaq e bukur këtu. Arrin të ndëgjosh cicërimin e zogjve, arrin të dëgjosh përfërimet të natyrë dhe blegërimin e deleve. Në fakt, ngjason si poetike, por nësa po shohim këtu, gjithçka i ngjan dashurisë së vendit. Destinacioni u krye. Ne sapo kemi arritur këtu në fshatin Bozovc, vetëm 40 minuta lart të Tetovës, ku vërej me njëherë se është një kombinim perfekt malor, kodrinor dhe ujor. Por pse duhet të vim këtu? Këtë do të na rrëfejnë vetë banorët të cilët ne do t'i takojmë sot. Në hyrje jemi duke vërejtur edhe kuaj, po ashtu edhe disa zonja mandej të cilët janë mësuar herët mëngjes për t'i kryer obligimet e tyre, ndërsa këta kuaj me siguri shërbehen për bartjen e drunjëve ose për nevojat e tyre të cilët u nevojiten. O, përshëndetje. Përshëndetje. Si e, si kalo? Mirë. Nga jetu shku?
Që janë në punë. Në punë? Ku punon? Qëfar punon? Punon to. Aha, me zanat, apo? Blektori, shkon me dhena, po? Po. Si është jetë është në fshatin Bozovcë? Shumë mirë. Zjo është herët ja, po? Po. E keni shtëpin këtu afer këndi? Po. Edhe sa do të qëndroni tani atje? Deri më brani. Deri më brani. Besoj së shumë mirë atje. Po. Ok, kalo sa më bukur sot. Dhe arrim këtu mu në mes në qendrën e fshatit, mesi është këtu, kemi përballë një shitore, po ashtu edhe një kafe. Fshati gjithsej ka dy kafe dhe vetëm një shitore, market i vogël, e cila u del në ndihmë të gjithë nevojtarëve ose banorëve të fshatit. Buzovca ka një natyrë fantastike, por me pak banor duket i ftohtë. Kështu do të takoja banorin e parë. Kurioziteti ishte i madh. Dëshira e tij ishte e madhe për të folur dhe treguar se çfarë ishte për të ky fshat. Buzovca për të ishte një udhëtim. Një udhëtim që dëshironte aq shumë ta ndante me neve. Banorët ishin kaq të dashur, me një ndjesi shumë të bukur. Si jeni? Si është jetosh në fshatin Buzovcë? Mëjnë, për i dhe mëjnë. Jetoni me familjen tu? Me familjen. Sa antarësh jemi? Nëndë, në gjithë një. Shtatë. Shtatë fëmi? Po. Po, me, bashkë me fëmije, du me thënë shtatë antarë. Gjallë një njën dhe pikate, në gjithë një shtatë. Një kurë se kompë një. Okej. Me qëfar merën e ju? Qëfar punoni? Kurëzhojtë. Asgjë, ato ardhurat nga mërgjimtarët, apo? Tardhurat kam nga mërgjimtarët, e ne me në ndimë së t'jale gjemë, ka në atanë. Dhe ka ndërpre? Për moment. Po, po fëmijet, të cilës mosh janë? Ki tre vetë, ki nuk unë i botës. Aha. Përse duhet vinë të gjithë t'i kthehen fshatit? A duhet kthehen? Po duhet kthehen. Ata të cilët janë shpërngur? Mi pas kushtet e mëjnë, pëse nuk kejnë, kushtet e vështira... Po, po më përpara, e mbanë menë si ka qenë? Më përpara, ka qenë në shtapunë, ka pas më tje, për ajo atmosfera i tje sa të shumë me më jeshtë, në mes njëri. Ka ndryshim të me të. Po, qëfar ju bënë këtyre? Asë në iqë. Po, përse qëfar qumësht, apo uj, apo... Me gjijë, di mushin. Me gjijë, se bën i vet, apo? Jo, jo, i dikuj të më. Po, këtu prej fshatit do të merëni. Oke, me qëfar merën ju këtu në fshat? Unë jem në qitet. A, jetoni në qitet, do me thë një shpërngullur. Po, përse kërë gjithë kjo ajri pastër, kjo bukuri, përse një shpërngullur? Ajri, shumë i mëjë, ahma. Kushtet? Nuk ka kushtet, apo? Okej, po a ju merë mali që të vini? Si se më merë për shpejnë. A vini shpesh të një të vizitoni? Mi. Mi, ju rojtë kaloni sa më bukur sot. Shojmë edhe një banor, i cili si duke ndërton diçka, qëfar jeni duke punuar këtu? Ne duhet të bëjmë një pushimore këtune, po që si që e shef një vetë kushtë, gjem pak si duhe shtira. Po. E mundona me mishë me shpirë si mund të bëjmë më erë. Po, vërrejë se shumë vështirë, po do t'ja delë një kështu. Mas pak problem, po ne si fshetari në mësue për këta gjojët. Me këta, gjithmonë me këta kushtë dhe vështira këtune. Ju jeni banori këti fshati, jetoni këtu? Unë nuk jetoj këtu. Unë jetoj jashtë, po vedem se unë jam i lindet këtu, i rritë. E gjithmonë jam munduar diçka me bon për këtë fshatin. Po vetëm e vetëm se... Keni shumë madhë. Kam madhë gjithmonë në mërë, se ne janë ndjeskuar. Po. E tani duhem të bëni diçka hati për pak. Mos e hupi, mos e bukurin e natyres të unë që e kena. Ashtu që të ngellet. Po të ngellet gjithmonë që ka që. Okej, sa ko ka që jeni shpërngullur jashtë, që jeni largu nga fshatin? Nga fshatin e kina agati 15 vite se i lartë më pikëtu. Shumë ka. Jena në detof, po unë gjithmonë jëmë jashtë. E tani duhet në këtë vit
paktën mbarojmë diçka, rregullojmë diçka, por rasti kushteve nuk. E mendoni, që ndonjëherë do të ktheheni sërish të jetoni këtu? Unë besoj se po. Unë besoj se po për vetën time. Ja vlen të jetohet në fshat. Ja vlen se se dilni mbrapa, pa ju vetë shihni bukurinë vetë, u flet bukuria e natyrës, si që jashtë. Ashtu. Mund ta verifikojnë vetë. Çfarë punoni jashtë? Me çfarë merreni? Unë jashtë jam si shofer i autobusit. Po e kena në një garaj shitje të veturave tonë. E gjithmonë unë ëndra ime ka qenë këtu. Si kom lind. Fshati Buzovc. Po, e si që kom lind, jam rrit edhe do vdes qëtu. Tani vendi është juaj ku do ndërtoni, apo do të ndërtoni një shtëpi të madhe, si e mendoni? Keni menduar këtë? Jo, ne kemi menduar një shtëpi vetëm për familjen time ta bëj. Pronat tona janë. Gjyshrive, stërgjyshrive, parëve tonë. Punë e mbarë. Mbarë, pa. Qëfar jeni të bo? Sepse unë nuk i kuptoj të fort do të këto. Këtë një mbetë as të kaste, këtë të në tëmë dalëm. E tani, këj traktori nga të shkonë? Duhet me shku lartë. Për ndërtu, apo? Po. E ju me qëfar merën, me vetë me këtë zanat, apo? Kjo është zanati juaj? Jo, bash. I përzejmë zanati. Jeni i fshatit, apo? Jo, Shqipkovicës jam. I fshatit Shqipkovicës. Okej, por punoni për fshatrat e tjerë? Po, bartë. Mërësej, punë. O është mirë tjetohet në fshatë? Me banë veç në qitet, sami. Qitet pa fshatë s'ka. Du me thënë të dyja, pa. Edhe fshati edhe qytet. Ka nevojë në qytet edhe fshati, po fshati për të kanë ma shumë. Si me ndonë, a duhet kthehet rinia sërish në përvëndet cilët i kam braktisur? Mërse jam problem më kthej. Me ndonë se nuk mund kthehen më? Ska kushte, ma lopët dhjend të kënë hupë. Fabrika mërse i ska, gjanja ska. Nuk mund këtë ardhra? Ska të ardhra. Do kalën, së punohet, s'ka levërdej. Banorët ishin kaq të dashur, me një ndjesi shumë të bukur. Në të mëhalë këtu është njëhet si familja e Topojanve. Familja e Topojanve është vetëmja familje e cilat kanë ardhur nga Shqipëria dhe më pas është shmbyllur kufiri dhe nuk ka mundur dot askush më të vi nga Shqipëria të shpërngullet këtu. Rustem Topojani, të cilën e njohin gati se pëpoj se të gjithë banorët, por edhe ata të fshatrave të tjerë më poshtë, ka punuar shumë rreth vendit, ndërsa kjo familje nuk është shuar. Janë shpërngullur në qytete dhe sot e kësaj dite njihet ende si familje Topojanve. Jeta në fshat është e lirë, por është e vështirë të sigurohet ekzistencë. Ajo që në befasoj në Buzovc ishin edhe kuajt, nuk mund të largohesh as pak pa bërë një shëtitje me kalë. Mund të mësojmë shumë gjëra nga kafshët, por le të dëgjojmë më mirë se çfarë na thot udhëheci. Fshati Buzovc pas ka shumë bukuri, nuk do të thotë se të gjithë janë shpërngullur. Kështu që është e ndërtuar edhe për turistët, një shtëpi për alpinistët, të cilët të gjithë ata të cilët vinë në fshatin Buzovc, këtu mund të strehohen për disa ditë, po ashtu ka edhe kuaj, në si shduket vërejmë këtu, është edhe udhëheci i klubit Horse. Si jeni? Mirë, falënderës, përshëndetje edhe për ju. Falënderit. Ju jeni nga fshati Buzovc, së banorit të fshati. Tani mereni vetëm me klubin, apo? Mereni edhe me klubin Horse Riding Buzovca. Gjithashtu kemi edhe në shërbim butinën, apo shtëpinë, që ka do të shërbejë të gjithë
bjeshkatarve apo alpinizve po. Në Bozolcën e Sharit. A vin turist? Vin, regullisht vin, numri vin të ushtu ende edhe ma shumë. Edhe ne jemi përkushtu kësaj pune, besojmë që do të ketë sukses, do të ketë levërdinë, këtë drejtim, dhe shpesojmë që të gjithë pra të vinë të shjojnë këtë bukurinë në Malin Sharë, të vinë të bëjnë një gjumë të rehatshëm të në bujtinën si të Sharit, dhe të kënë mundësin pra edhe me kuaj të dalin pra të bëjnë gjiro, apo të ishëtisin të gjitha ujvarat vicenet në Malin Sharë, apo në bjeshkët e Bozovcës. Të shohin gjithçka të cilët i falë natyra. Po. Po mirë, sa kohë ka që është ndërtuar kjo bujtinë? Kjo bujtinë ka edhe 1 vjet që është ndërtuar. Bashkarisht gjithashtu edhe kuajt janë afër 1 vjet e gjithë që janë në shërbim të klientëve, mesafirëve tanë. Po mirë, ka të interesuar, apo? Ka shumë të interesuar. Çfarë ofroni tjetër gjë turistëve? Ne ju ofrojmë ushqimi si është? Ushqime tradicionale. I përgatisni të gjitha vetë? Të gjitha ne i përgatisim vetë pra në shtëpi dhe ju asjellim atyre. Ato kanë kënaqësin pra të i provojnë ato. Cili është ai ushqim më i mirë, më i preferuar? Po ka shumë që është ti marrësh me rend në kanë të sosur pra si kur që e dim ne, a janë flijat, po. Është gjathi. Gjitha janë prodhime bio, do të bio, po. Po. Mirë, tani ne do të bëjmë një tur me këto kuaj, të shohim se pa tjetër si është. Që do të bëjmë një tur, unë qëtash do të regulloj këtë kalin dhe do nisim nga e para, do me thënë, deri të ke fundit dhe do statem pa pra për tek pika të duhet të shkojmë pra të shëtisim. Në regull, shkojmë atëherë. Qëfar janë të cilët ja vendonë? To janë dizgina apo frena që kuajtë për të pas pengejës, do me thënë klientët apo misafiret që vinë e kanë shumë më lehtë me këto frena për të quar në të djathë, në të majtë, po, për të frenuar për në lëvizjet, vendë, dalë, më lehtë për lëvizjet. Po. Qarkullimin e bën shumë të lehtë. Janë vetëm 3 tani. Po. Po në sezonin e dimrit, çfarë bëni? Që tash kur ka shumë borë, nuk biskotohet, atëherë çdo gjë, domethënë izolohet nga borra. Është heshtje. Po, po. Kur ka më pak borë, domethënë mund të shkojmë në disa vende më afër, ku nuk ka shumë trashësi të borës. Domethënë ku është afër tek 5 cm, edhe më pak. Po, nga cili vend të vinë më shumë ti turistë? Cili është vendi më i lartë ne, të cili kanë ardhur? Vinë nga të gjitha vendet, pra nga nisim nga e parë nga Tetova, Gostivari, Shkupi, vinë nga Kosova, nga Shqipëria, kemi pas edhe mesafir të huaj, pra kemi pas fillimisht kur kemi hap klubin, kemi pas nga Belgia, nga Danimarka, Çek kemi pas, Zvicran kemi pas, e shumë të tjerë kështu. Vinë shumë kanë interesim të madh. Peizazhet që shën nuk kanë nevojë për koment, por një ujë që ja vlen. Tapeti, çka ja vlen ndër shal. Kjo vendohet ndër shal. Kjo ndër shal, pra të ka mbrojtur shalën që mos dëmtohet. Gjithashtu edhe për kuajt është shumë e mirë, domethënë shumë e kualitetshme. Por shkak se ja djersë, domethënë ja nuk ja le të dëpërtojë domethënë në shal, dhan shumë e mirë domethënë. Janë special domethënë ekstra të punuara po për kuajtje. Mirë, tani do vendohet shala. Tash do t'ja vendojmë shalën. Është e vështirë kjo procedurë. Përse e zgjodhe ti? Po pak sa... Por mu nuk është, absolut nuk është e vështirë, për shkak se çdo punë duhet të punohet me kënaqësi, ka të përkushtimin e vetë, edhe në më shkurt duhet me pas pasion në punë për të punuar pra si që duhet ashtë. Duhet më kujdes, duhet më mirë mbajt, çdo gjë, do me thënë ka të kuptimin e vetë,
dhe çdo punë që ta punosh. Do thotë që kujdeseni edhe për mirëmbajtjen e kuajve. Po, po, patjetër, patjetër. Ne rregullisht domethën kuajt i japim me hëngër, domethën i qesim në shëtitje për çdo ditë, për shkak se të trajnohen ato, që ta kenë ma lehtë klientët ku të vinë, që mos bëjnë pengesë. Edhe rregullisht domethën i pastrojmë kuajt. Me duken shumë të bukur, edhe të pastër. I pastrojmë për çdo ditë, edhe kujdesemi domethënë për mirëmbajtjen e atyre, për ushqimin e atyre, edhe janë të gatshëm, siç e shihni edhe vetë, për në teren për çdo ditë. Ndonjëherë duket se koha nuk është asgjë tjetër vetëse diçka që mbaron, por në fakt jo. Kur përballesh me natyrën, kuptojmë se koha dhe historia janë ende aty. Ishte njëri shumë i qetë. Gjithë jetën më tha ka mecur me një parim, punë dhe vetëm punë. Ndodhi që nuk shkoj keqë, po më pas gjdo të ndodhte, këtë do takoja dhe si do të përfundon të kjo udhë. Afër 80 sandajk. Bletë janë. Domethënë të gjitha të mbushme me bletë. Të gjitha me bletë. Po. Vit çdo vit ka denjer që do njëm e u pa nonën. Po e zaventsëm koha kurosh. Po. Se e hupin don s'don ato dimnit më tepër kur e hupin, u pun krejt sandajk. Amba nuk e hupim ne sandajk, e morëm me përzimin e tjetër që mos më na hub bletë tjesën. Apo kohën që tash në këtë periudhë mund me zanë kur dush në bretresha që esën traja sa du. Po, e une sa nuk... kilogram mjallë të nëzirë në gjithdo vit? Por në gjithdo vit më varet gjeta që isha, nëse është koha mirë e pak ma tjepër, nëse o koha e... Si vjeta është shumë mirë, bile do t'ishte mirë, po mos u bëjt diçka dam juve që ta qelim ta shefni se kanë prëmë shumë mjallë si vetë. Mjallë të është 100% naturale? 100%. Nuk ka të bëje me asni ilaç, do me thënë që është jashtë ligjit. Ju banoni këtu, jetoni këtu? Po, banoj që kjo është shtëpia jeme. Kushit, i kam gjemë të mingjallare këtu janë. Që kushit janë në Itali, po vinaj gjithmonë në rikë këtu. Po, rikëthehen. Po, rikëthehen. Po, probleme, do me gjojnë, nuk kanë pi bletëve, asë gjojnë. Të kesën ankesë, diçka, u kom thënë nëse u pengoj diçka, dirisht mund të më tregoj. Po ato janë të knoqë, të thotë kur i ndigjojmë të ponu, thotë si ponojnë, knoqë në e naja, thotë nga datë. Është shumë knoqësi, ashtu është. Kjo është mjata, gati të është. Po, kjo është me hoje, do vëzë. Pastër e kanë mshelë, se shpesher e thonë e kanë blomë. Pasta një bletë? Po, bletë, dheri sa ti mshelin kretë, këto e ponojnë gjithmonë. Dhe qëtash kjo, ma e pastër se kjo nuk mund të kestë asgjë. Koha e si vjeqme, po, është shumë e mirë, shumë e... Mund të aprovoj që kjo është pastër mjaltë. Tani jemi duke shkuar për tek ujvarat e Leshnicës. Ujvarat janë shumë të bukura, të mrekullueshme, gjithsej ka tre ujvara, por ne nuk di sot sa do të arrim, ndoshta do të çojmë vetëm njërën nga ta. Rruga është pak e ngushtë, për të arritur atje shkon në rreth një orë, por është mjaft knejtësi dhe bukur të kalosh në për këto rrugë dhe të shijosh natyrën e fshatit Posovcë.
do të ndryshonim tërësisht regjistër tani, do të nisëshim drejtu i varës. Zemriu ishte bërë gati për të vjuar aventurën ku mundësitë e eksplorimit në këtë fshat janë të panumërta që duhet vizituar pa tjetër dhe të njëni historinë do e mos, ku duket sikur nuk ka fund, por pasi tile fshatin Bozovs për të arritur në Ivar, në më pak se 2 orë është një rrugë që të shumton mendimet dhe plëtson kriteret e bukurisë ma gjepsi e sa që të rreth qarkon. Qëfar jeni të ba? Qëfar ndërtoni? Të duhet të ndërtojmë një dhomë dhe një teras ku kërkesa qënë të më dha dhe shtimi turizve, ditëve të fundit, në ta shti që ne këtë pikë grumbullimit në beturinave e pasru dhe të fillëm një biznes të vogër për fshatin. Po? Ku do t'ju shërbejmë ushqime tradicionale, flijat, pakërdari, kosin, dhaltin, mishin e qenjit dhe gjitha... Do jenë prodhime nga vetë ju dhe po, familja juaj? Fillim do fillim me familjen time, pas e do t'a zgjerim me fshatin, kushe këtë nevoj, edhe në përpika turistike do t'va dërgojmë. Kështu. Vizitorve. Amir, ju jeni banori këti fshatin? Po, jem. Me qëfar mereni? Unë që edhe të vite jem përkushtuar turizmit me të madhe dhe sot edhe me fotografit, me eksplorime që kam bëhë une edhe qëfar posedej une. Do me thëni, bëni të gjitha fotografit e bukurat të fshatit Bozovs. Po, fshatit dhe tereni, përshkak se Bozovs është një fshat me një vasimë të madhe si teritor. Kënë nga koha ishë Bozovis, Bozovs ka 3600 hektar tokë me bukurinë atyrore. Ujvarët, liqenet, kemi edhe shpelat të eksploruara, ku shien edhe artefakte, shien edhe zbukurime natyrore, stalaktitet dhe stalakmitet. Kemi këtu afër edhe pikat turistike ku kemi krijuar me tavolina, qeshma, për vizitorët. Gjithë shka të me thëmë. Po, dhe 10 vitet e funit kemi ndërtuar edhe shumura prej drurit. Kjo kanë shërbej kalimtarë, përshak se ljumë i shkëmbim këtu është i marë, i rëmbjeshëm dhe mërë qka ju delë për para. Cilë është fotografia me bukur të cilën e kini fotografuar të rritani? Po, ka pas, edhe me egrësira. Kemi takuar njerë tre rusha duke kulotur dhe nuk ishtë jetësuam fotografuar. Po mirë, sot a ka arri këtu? Më në dalin neve? Mund të ketë rrugës, jenë shtuar shumë. Edhe prezenca arriut është shtjetësuse, po edhe shtimi njerëzve është shtjetësuse përshkak se ka njerës edhe pakujdes shumë për në beturinat, judhi atje këtu. Po, është mirë t'i është banori këti fshati. Po, është. Atje kemi minjerën, ku në vitet e 60-ta është marë minerale dhe është dërguar në Itali dhe në Jugora. Ndërsa tani ne do t'nisim i rrugës për tek ujvarat, me që undaluam këtu. Nëse keni dëshirë, mund vini me neve që t'i shojmë dhe t'i fotografojmë ato bukurit atje. Pa tjetër. Kemi arritur tu në mullirin e vjetër të fshatit Bozovc. Në kote më përpashme, ki mulli ju ka shërbyr të gjithë banorve për bluarjen e misrit. Sa vjeçar është mulli? Ki mulli është... Mund të hymë edhe në brenda, apo? Në tregoshin, po. Në tregojnë fshatarët matë vjetrit. Karshi atje ka qenë mulliri pa, para 30 dishës. Para 1930 dishës. Po, 1932. Pastaj e kanë banë këtu, e ka banë Haxhi Sefier. U banë njërë para 1993 vjeçarë ka qenë. Aja ka shfridzu edhe për bluarjen e misrit, grunit, po edhe ka qitë drasa. Që kanë punu njësit. Tek kjo këtu? Po. Kanë përru njëzit që kanë mëmlu qatia për në shpi, për tavolina, diçka i ka... Po, ashtu. Po mirë, nuk vërejnë tani uj këtu. Ka patur atë heruja, po? Uj ka pas, po momentalisht e kanë ndërpre ujtin për shkak të hidrocentralit që do të marohen këtu. Një do të jetë manar... Kjo këndej është ndërprer, do të... Po, është ndërprer, po nuk besoj se duhet talon pa uj këtë njeri.
Edhe Minierre, e cilë është hapur në vitet 1950-1960, ku sipas strofimeve të pleqjeve të fshatit. Nga kjo Minierre është nxjerr Beru, ku ka copsa ari. Kjo ka qenë Minierre që kanë punu pleqt tonë. Po, e punuan nga pleqt. Po. Pleqt e fshatit. Fshatit, fshatit. Nga këtë vend kanë nxjerr porcelan. E ka marrë një firmë italiane në atë kohë. Po ato e kanë transportu me kolë. Ati nëllët e ka hinjen. Nga po lartë. Po, janë me shina mrena, që i kanë nëzirë me materiale. Mm-hmm. Po këtu poshtë e kanë hapë shtasë, se shumë ko e mbilën me arcije që mos pjenë të mi. Po, nuk është vazhdimisht e hapur. Jo, nuk është, edhe atër e mbilën, po shife të si janë kjo. Shife, do më thëna një kanal që shkonë shumë të qenë mrena. Po, nështë në meshina po. Sa metra mund tjetë? E thellë ande. Pa e hosh, mund tjetë dikun 200 metra të qenë mrena. Mm-hmm. Ama gjatë të asaj kohës ja punu dhe prej atër deri sot më askush nuk e ka punu. Imaginoni se si në atë kohë njërzit kanë punuar dhe kanë dhirë pasurit në toksore, kurse sot nuk bëhet asë një hulumtim nga askush. Ndërsa tani, do të vazhdonim për te Kujbara. Ndonë se rrugë e rënuar, por sërish ishte një ndër rrugët më të mira, ku ki fakti kësaj rrugë e bën Bozovsën një destinacion për të kaluar një të diel dhe për të qenë më optimist për atë se çfarë dhuron fshati. Relievi kodrinor që të zë syri, malet, lëndimet dhe qetësia që na mungon atë shumë ndonjëherë. Më në fund kupton se mund ta gjesh rrugës për te Kujbarat, për të cilën jo gjithë e dinë se ndodhen këto Kujbara të bukura mbi malet e Leshnicës. Kjo zonë është një nga më të bukurat e vendit tonë, por kush janë pikat kryesore që do të vizitojmë? Veç kënaqësisë, ti merr shumë seriozisht kur je këtu dhe mundësi që mund t'i ofrojnë këtyre zonave të egra. Turizmi është kryesori. Ne kaq sa pam nga Bozovca këtë diel, kuptuam se ky vend me terren malor, pyje dhe ujëra mund të bëhet pjesë rëndësishme e turizmit malor në Shar. E vetmja gjë që në shqyronte në këto momente është kënga klasike e gjinkallave e cila në këtë zonë është e pashmangshme. Por, kishim akoma për të parë në vijim, sepse aventura fillonte tani. Thank you.
Shari shquhet me atraksione natyrore dhe ujvara piktoreske. Njëra ndër to, padyshim se është edhe ujvari Leshnicës, e cila formon në vete mrekullitë të natyrës, duke u zhytur në një lum midis maleve të gjelbërta, të cilët zgjojnë më njëherë një dëshirë për të gjetur veten atje dhe për të vëzhguar pafund këtë bukuri. Kjo fillimi i ujvarave të Leshnicës po. Kjo janë si që shifet kanjonet, nisin prej këtu dhe vazhdojnë deri nalt. Ka dhe disa tjera, po do të shkojmë nga tash të shohim. Tu më afër është e para kjo, si që shifet. Kjo tani? Po, kjo mund tjetë mbi 30 meter e fjellë si kanjon. Telësia? Po, telësia që bjen ujnat gjahet, po nuk mund me i njeri ati, se se më kalon. Po do të aprovojmë nga gurëzit nërët, që të mund të ishojmë edhe poshtë, nga vin ujnat. Ma përdim rena, është shumë problem se nuk mund do të kaloj. Dani të gjithë turistët që vinë në fshatin Bozovës, në gjithën dhe rëtu, apo? Në gjithën dhe rëtu, edhe ato vinë në ka. Ama ashtu, ka, pa qëtash të afrona ma nga të shohëm ati, ku të delu. Pa, pa qëtë. Mund të ecët pa problem të ndenjë? Mos të nësohemi. Tu duket më afër rrjedhja e ujvarës. Po shikon. Lartësi sa i ka këtë kanjon. Kemi provu edhe në kamë, ama nuk kemi mund kalojmë atë. Ndërsa nga lartë nuk shihet. Nga lartë shihet ujë. To fillim. Është shumë i pastër. Ujë pastër si noti. Po. Është edhe për ty. Po, ti ujë shkojnë për Tetova që e pinë që shfridzon Tetova komunës. Po, është vërdet një pamje cila të mahni dhe duhet që çdo kush nga të gjithë ju që të vini të aktivoni të të në të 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 në këto i vartë më regulloshme në rifshatë i Leshnicë, mund të ndjesh këtë mund të largohesh nga të gjitha hallet të cilat ti ke. Tu jemi ngjitur për të parë lartësi e ujvarës. Sa mund të jetë lartësia? Lartësia shifet dikuni 20 deri 25 metre në aksin e ka. Po qaj bisedu ma poshë, se nuk mundet him të shohëm tu. Po gradualisht që do t'hipim nalt, ashtu do t'i shohëm tu. Po, mund t'a vrejmë. Po, vrejtja ma e madhe të tjetë në krija atje, ku është... është edhe më lartë edhe... Ma e larta dhe ma shumë po duket. Unë po afrojmë pak ma afer të shohë, se... Po shikohet... Po. E ati u t'i kusilet në vend. Ujti veç banë sjelljen e vetë, dhe pasaj vazhdojnë në për kata tjera të shkojnë po. Po, lëshohet të posh. Do t'hipim qash pak ma nalë, do t'ashojnë me vetë pjesën tjetër. Mirë, tani në këtë pjesë as kusht do me thonë nuk është ngjitur? Jo, dripim që këtu posh, po ati afrë se një afrona, pra. Por të ngjitë për tjetë shumë problema, nuk mune. Rruga është problem se rrugë mali. Po heci njëzit, duke ndalin asë njëherë. Ndërsa ju vini shpesh? Po, me gjithë se edhe jam në punë të në këtë vend. Jam si u theqë si gjëtis, sektorin e pjeve Makedonis. Po, ka rrugë edhe nënën e tjetër që shkohet, është majrat. Ama nuk arisht i shosh gjitha. Po, smullet e kujvara. Dhe nga dalë të shonë të gjitha vendë. Mirë, tani ju si u heqë si dini gjitha rrugët. Po. Nuk e kemi problem. Jo, jo, rruga është e mirë që edhe këtu kalohet. Po, nga pjesa në anën e djathtë? Ka edhe shenja, dhe ka edhe shenja për të ardhë njerëzit që mos e gabojnë rrugën.
Mirë, por turistët të cilët vinë mund marrin edhe pak mish për pjekur. Po, po, gjitha gjonat mund t'i marrin për të ngranë. Po marrë parasi se natyra i ka, i afronë gjitha kushtet, ka edhe dru. Po mos me dëmtu mali, ka dru në qitë pijen më të ho. Po, këto më të ho të cilët vehen vetë. Ta shumë edhe këtë këllësime të saj, këtë i afronë. Nga nga tjetër. Po. Vim ka shumë lule dhe vim njerës nga Kosova, nga Shqipëria, në lirë. Kjo i varë e bukur, me rjedhin e saj pra natyrës më gjepse, ku duket se gjithë qetësia dhe ngjyrat më të bukur e janë shkrirë në atë vandë, të japin knejtësinë vetë dhe javlen të përjetohet bukurie saj, e veç mas të djelave, për një shëtitje natyrore që nuk do të harohen kur dhe do të mbeten gjatë në kujtes. Do të shkojmë edhe qëta shta shumë, ka da të be ujti, se është pak ma e mirë se. Pa tjetër. Ura në të cilë e levizi është ndërtuar me trunjë, nga kështë është ndërtuar? Këtë ture për më ndërtu, e kemë një shuqat ma herën, pa është ekziston. Në edhe si janë tarë pak në larku unë, e ko në tira. E pa me qinim që njërësit mos me u larkë të tinë të shohën pak mrena ati, se kyshin të riktu edhe pëtheshen njërësit dhe që pëtë nga poshin të lejtë darë. Pa pak mundësi të riktu. Pa pak mundësi të një. Që atë punimeve që e pa më ketë, arritër njërësit të tinë të shohën se qka. Një ujvare bukur që umbet në mes të askundit, ku ndjenja mbreslën se është vetëm për lartësin. Ju mund të admironi bukurinë e ujvarës nga afër dhe kjo është ajo që bëjnë shumice njerëzve dhe vizitorve. Një kup qieli mes malesh është ky vend, vend që jep dritë sharit, që gëzon mendjen e çdo vizitori, se që rallë ndonjë vend tjetër do ta bënte. Sa bukur, jashtë zakonisht bukur, vetëm droni dhe shqiponja e shquan të gjithë këtë pamje manice. Natyra është befasuese, ajri nuk ka të krasuar, por rruga vazhdon të ishte në mjerim të plot. Dhe jamë në fund arita, para me u shfaq tufe e deleve, vëndi njërzve të urt dhe të ditu. Por sa pak njërës, shtrishtim që ndjeja dhe befas më kujtua Naimi, kur poemës së gjatë bakti e bujci, ishtoj dhe gjysmën tjetër të vargut 16 rokësh. Ma ka ënda të rria një copere. Ej,
Çfarë je duke punu? Jemi duke punuar gaç. Për vend, për kingja, për kingja. Për mi mshel. Po. Pas me kreshe e gërtëria, që ato? Sa dhenë kemi kret? Kemi një 500. 500? 500. Këtë. Pre kur merë një membri të rej? Pre kur i ruaj? Merë në e he... Moti ka, ha? Imi plak mo. Moti ka, moti ka. Me qëkë zanat mirë në stalma, ne. Stalma, qëkë zanat i këna punau, stalma. Po. Këtë. Po është shumë larkë. Shumë është. Dilni? Shumë është, larkë shumë është. Amo, qënë një vojat qënë. Mura qënë. Po. Një vojat qënë, ti punoj shkipë të. Qështë këto gjithukun, këtë ne kemi thaua. Po mira, të... ka fitim prej kësaj të cilin jo e punon? Ka diçka to subvencija shta shi japën. Se po, subvencionet e shtetit. Subvencionet e shtetit, se me nuk i dhanë subvencionet, nuk ka. Nuk ka. A mund të ndimoj edhe mund tani? Si jo. Hajta, provoj tani. Punë e mbarë ndërua. Marë pashë, si atë bëjmë në sienë, mirë. Mirë se u gjeta. Ndëgjova se jeni larguar nga jashtë, keni ardhur tuk punoni. Po, unë jam përse? I larguar nga Italia, këm punu 30 vjetë, dukur për kanë ndajta jem atje. Uh-huh. Kam investuar në fshatin time dhe në vilitin time. Mi 70.000 euro. Aja vlen? Aja vlen tash... Aja vlen të shohëm, aja vlen, po dëshira kënë e madhe, andra po shplesa me në gjithë djari. Po, sa dele keni, sa dele? Unë 600 copa venë kam. 600 dele. Po mirë, kjo andra ka qenë edhe më përpara, jeni marrë? Kjo është andra e babajt tim, andra e ju, familjës tim. Uh-huh. Edhe mas 30 vjetë kam lënë fëmijët atje, në Itali kam fabrika në gjithë, këpucë. Mm-hmm. Dhe kina di banesa, një shpi dhe një banesa. Gjem t'i kam atje një jashtë, familjen kretë jashtë. Po mirë, ndërsa këtu tani me këjeton? Po da? Tani me këjeton këtu? Unë jetoj këtu me shoqen edhe nanën e kam unë, këm fkesi për nanës teme. Po. Edhe baba po para me më ka vdekë në vete. Po. Qëfar prodhimi ka? Prodhimi është qumshti, gjathi dhe normali qingji. Ama qingji do me thanë është shte jo. Gjathi dhe normal tapë. E dini se çfarë? Në këto bjeshk që janë shumë të bukura, por mbetohen shumë të egra. Nuk ma kishte marrë mendja kur se do takoja njerëz kaq të mirë dhe kaq të butë. Tamam këtu si në fshatin Bozoc. Nuk isha bërë kur rrugë kaq të bukur me gjithë vështirësitë e saj, në fakt se sa kjo. Tashmë para meje do të shfaqej shtëpia e luftëtarëve të rrethuar me pisha dhe livade, nga drur shekullor të përmasave të mëdha. Bota shtazore këtu është e pasur, jeton Ariu i Mur, Reqebulli, Kaprolli, Kunadhja dhe Lepuri i Egër. Të të prishet makina natës, duhet të jesh me fat të dalësh gjallë nga këtu, pasi linja telefonike duket e largët si një ëndër. Nuk është privileq, as për kthelje, por një realitet historik që ta quash Bozovcën fshatin kryesor në malet e Sharrit, për mbështetjen bujare me mikpritjen e banorve të këtij vendi të bukur. Prapa nesh duket shtëpia e lirisë. Përse shtëpia e lirisë? Çfarë do të thonë kjo? Kjo ka domethënie mas pari si pruan e ka farë një katondari juar. Është pruan një gruës, u bojnë djerë para di viteve. Ne e ka dhëmë të amarëm se për herë të parë ka ardhë ushtria këtu.
edhe kemi po që tjese shtëpia e Lirisë. Pa marë parasysh kush do që tjese mund të vijë Lirisht ta shohë, ta vizitojë, të hemrena, të flene, po, të relaksohet. Po, dhe i të një, vinë. Një kënaqësi të pashkruar e të pafolur po ndjeja në largim. Një emocion i rallë në gjithçka që ky fshat Bozovca të dhuron. Këtu mendova se u lodha një moment, por rilinda, sepse këtu ajri, uji, e gjithë bukuria që sheh, edhe hallin më të madh po ta kesh ti e haron. Mbushesh me gëzim, çuditërisht. Andaj ejani në fshat.